Maqedonia e Veriut duhet të përfitojë nga momenti pozitiv dhe të ecë më me vendosmëri drejt rrugës së integrimit evropian. Kështu tha sot euroambasadori David Kir duke ju përgjigjur pyetjeve gazetareske, nëse rezultatet e zgjedhjeve europiane do të ndikojnë në procesin e zgjerimit. Ai shtoi se me zgjedhjet e fundit europiane nuk shihet ndryshim në strukturën e ardhshme të institucioneve europiane. Drejtuesit të qeverive të 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian pas zgjedhjeve evropiane treguan përkushtim se vizioni tyre strategjik për 5 vitet e fundit do të jetë procesi i zgjerimit, ndaj mund të them se procesi i zgjerimit mbetet prioriteti kryesor. Gjir shtoi se jo vetëm Republika e Maqedonisë së Veriut, por i gjithë Ballkani Perëndimor nuk duhet ta lëshojë këtë moment pozitiv në kuadrin e zgjerimit të Bashkimit Evropian. E vetmja gjë që mund të shtoj është se në këtë moment realisht ekziston një mundësi e madhe për Republikën e Maqedonisë së Veriut në kontekstin e zgjerimit të Bashkimit Evropian, kështu që shpresoj shumë që Maqedonia e Veriut, por edhe i gjithë Ballkani Perëndimor, do të jetë në gjendje të përfitojë nga ky moment pozitiv në kuadrin e zgjerimit të BE-s. Në zgjedhjet evropiane të qershorit të këtij viti fituan partitë e spektrit të gjatë, gjë që çoi në shpalljen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në Francë. Pavarësisht forcimit të së djathtës, Partia Popullore Evropiane, udhëhequr nga presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, mbetet fraksioni më i fortë në përbërjen e re të Parlamentit Evropian me 189 vende. Në mandatin e ri parlamentar në parlamentin prej 720 antarësh, socialdemokratët fituan 133 vende, liberalët 82, konservatorët 70, identiteti dhe demokracia 60 dhe të gjelbërit 53 vende.